Si sot po feston ditëlindjen e heroi ynë, por ne nuk jemi pranë teje, por nga larë të urojmë e të përshafojmë shumë, të urojmë gëzime dhe lumturi dhe të falenderojmë për çdo gjë që ke bërë për ne. Të shkruajmë për ty, babi, nuk mjafton një jetë të tërë, sepse atë që të bërë ti nuk përshkruhet me fjalë. Ti dhe nëna na keni rritur me shumë mundime e sakrifica, pa na munguar asgjë dhe duke na plotësuar çdo dëshirë. Ne krenohemi shumë me ty, sepse sa herë përmendet emri yt, vetëm fjalë të mira dëgjojmë. Shpresojmë që sa do pak të dalim pakësh mundin tënd dhe lutim Zotin që të kesh shëndet dhe jetë të gjatë. Nga thellësia e zemrës të urojmë ditë lindjen fëmijët e tu, u bosh 100 vjeç babi ynë, heroi ynë. Shumë urime edhe për nusën tonë të bukur me rastin e ditë lindjes, u bosh 100 vjeç oj dritë e shtëpisë. Hani do të rritë të mëdha. Daskush, vetëm ti më donë.